Kemi shumë të huaj që i ftojmë në emision, gjëja e parë që cilën bien gjithë dakord që ushqimi në Shqipëri është shumë i shijshëm. Po patjetër. Është edhe shfatkeqësi. Kudo, as edhe në Amerikë, kemi shkuar jashtë kemi. As në Gjermani. Jam kurioz, a ka thënë ata ndonjëherë që domaten ju e keni më të mirë se sa ne? A ka thënë ndonjëherë për një produkt që po kjo është pra. Po patjetër, përderisa ata e blejnë produktin ton, patjetër sepse produktet tona un kam. Cilin produkt për shkakun kanë bler? Kastraveci, lakra, salat, lakra Erzberg, lakra jeshile, lakra kuqe. E kanë marrë nga ne dhe kanë po po, çdo ditë shkon, çdo ditë. Çdo ditë në mas, pjesa e zonës Samaticës, së Serave, zona e Spolatës, zona e Divjakës, prodhimet e fushës, të gjithë produktet tona shkojnë për eksport. Fantastike. Po po, shkojnë për eksport. Shkojnë qindra kamion në ditë për eksport, po. Shiko, na. Inshallah sa më shumë se duke duke ju ka ngjitur po, paksa. Kishim marrë dhe ne në çiks do të ishte qen keq. Ku ka një problem. Se mos më detaj zbeu më shumë sasi, por e theksoj. Shkon në një çmim shumë të ulët, shumë i ulët. Po pra, rregullatori i çmimit. Kjo konkurrent ne konkurrencës mos i tem shumë. Ju bëj thirrje të gjithë pikave të grumbullimit. Unë pjesën më të madhe të tyre i kam miq dhe shpesh herë ndonjëherë dhe rezervohem. Por në fund fundit do t'i ndajmë pak gjërat. Ata janë grumbullues dhe eksportues. Un jam prodhues dhe thirrja ime për këto është abuzoni sa më pak dhe grumbulloni sa më shumë dhe t'jeni sa më të ndershëm në pjesën e çmimit. Qartë. Sepse pjesë normativa e fitimit është. Ata e kanë mundësinë për normativ, por mos kërkojnë të fitojnë dy fishin dhe fermeri që mundohet gjithë vitin të marri atë pjesë që i takon, jo të marri atë që duam ne. Është punë krau që është po ashtu. Faleminderit, është shumë e lodhshme. Faleminderit. Që jemi ne ishem në mëngjes. Kujtim, faleminderit gjithashtu që ishem ne mëngjes. Kujtim, faleminderit. Ditë të mbarë edhe. Presim vargun e qepës sërish, kujtim se her pas here thyr rekorde. Mos ta harrojmë. Këtë kam tregu këtë herë. Po. Po më vaj shteti do baj kësmet vargun e qepës. Sa kam tregu edhe sa ura mesit, 110 metra gjatë. 110 metër gjatë. E presim atëherë. Do shohim. Po ja kërko vendim në shtetit, aha. Po e kërko vendim në shtetit. Me bashortës vetëm, me bashortën vetëm.